Gjykata administrative ka shpallur moskompetencë për kërkesë padinë bërë nga sindikata policisë së shtetit, që kërkonte të njihej drejta fituesve të garës për gradat komisar, të mbajtur më datë 7 nëntor. Në vendimin e gjykatës, të siguruar nga ABC News, thuhet se ky institucion ka vendosur shpallën e moskompetencës funksionale dhe dërgon dosjen gjyqësore në gjykatën administrative të apelit Tiranë. Kreu i policisë së shtetit, Ardi Veliu, kishte urdhëruar anulimin e testimit, por nuk kishte dhënë shpjegime për vendimin e tij, duke ngritur dyshime të konkurentët fitues. Ndërkohë, për të njëjtën çështje, u depozitua në Prokurinë e Tiranës shumë ankesa edhe nga konkurentët e gradave kryekomisar, lidhur me parregullsi në konkursin e zhvilluar edhe në datën 12 nëntor. Organi i akuzës ka nisur verifikimet, por ende nuk ka një vendim nëse do të nisë apo jo hetimet. Pasi kallëzimet janë bërë gati një muaj më parë, si nga konkurentët e pogështuar edhe nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave. Prokuroria e Tiranës kërkoi shpjegime nga numri 1 i policisë, Ardi Veliu, zëdhënësja e tij, Aida Hajnaj, si dhe kreu i Akademisë së Sigurisë Bilbil Mema për mënyrën se si u kryet testimi. Sipas pretendimeve të aplikanteve të cilët kanë bërë kallëzim në prokurori, ata pretendojnë se rregulloria për gradën kryekomisar ndryshoi formatin e testit pak minuta para nisjes së konkursit. Sipas organit të akuzës, verifikimi ka nisur në bazë të nenit 248 të Kodit Penal për shpërdorim detyre, ku disa konkurrent dyshohet të jenë favorizuar e disa të tjerë të kenë paguar për të fituar në dy konkurset e zhvilluara për gradat kryekomisar dhe komisar në datat 7 dhe 12 nëntor.